Ky tregus, këtu unë bie dakord në fakt me, me interpretimin që u bë, që ajo që i mungon gjithë skenës opozitare, se mua më intereson kjo gjë, jo se më intereson opozita, por më intereson që Shqipëria të kaloj drejt një procesi normal rotacioni. Duhet ta them të gjë. Ky është mendimi im dhe nuk e diskutoj, se është mirë, është normale rotacioni, bëhet mirë vendi të rotacionit, por me këtë në këtë rezultat është e pamundur. Në qoftë sa është kështu, nëse Shqipëria do shkojë kështu dhe do prodhoj këtë rezultat, pra nëse ky rezultat në shkallë vendi do përkthehet edhe në qarqe kështu, atëherë Shqipëria takzoi shokun e dver edhe për 40 vitet e ardhshme, sepse në zgjedhjet e ardhshme do shkojmë me sondazhe, jo me zgjedhje. Kjo është bindja ime e thellë dhe unë vazhdoj ta them të gjë. Dhe sigurisht që përgjithësi në këtë rast i kërkohet opozitës zyrtare. Në dy aspekte, opozita zyrtare ka dështuar për momentin ose nuk ka arritur ende, se në fjala dështim ndoshta është rënd, të krijoj një frym, pra të mbledhë pak knejtësinë dhe ta kthejë në frym politike. Ndoshta edhe periudha sondimit është jo krishtlindje e vitit i ri, më thash njerëzit pak si të fjetur etj etj, mund ndikojnë këto në përqindje. Ka filluar sondazhi tjetër ndërkohë. Por s'ka rëndsi kjo, problemi është që të kesh një qeveri kaq problematike, me kaq skandale, të përdiqme, nga bifteku të Nusretit, të Hasanit, të Hysenit, të më thetë thash, jo, Erdogani, gjunë Europën me guri, bën gjithat zezat e mundshme, dhe të mos bësh dot pak knajtësim në vete, kjo është një problem shumë i madh për opozitën. E dyta, opozitës i kërkohet një marsh tjetër, i kërkohet një kambjo tjetër, jo kjo që është. E kemi thënë dhe stërthënë, që do të thotë, i duhet me çdo kusht të neutralizoj efektet e formulës kriminale, hajdute, elektorale që ka miratuar qeveria monistes që është sot në pushtet. Ajo është formulë moniste, nuk është formulë demokratike, nuk ka ardhur nga konsensusi politik. Kjo është e vërteta. E ka thënë formula, jo votat dhe mishteket. Absolutisht, po kjo është formula, sepse imagjinoni, opozita në 2017 ishte me 52% të popullit shqiptar dhe nuk mori dot shumicën parlamentare. Imagjinoni po të jetë sot me këtë përqindje. Formula kështu operon, nuk është se kemi shpjeguar ne. Domthon, çështja është që është zgjedhur në mënyrë unilaterale. Po pra, po është. Pa konsensus, janë ndryshuar rregullat dhe pra për ta mposhtur këtë, për ta mposhtur, shikoj monizmi është mposht në Shqipëri, më ani mian si u mposhtë herën e fundit. Mos kujtoni se do mposhtet me kështu me çikrima. Do mposhtet me bashkim, me organizim dhe me frym. Dhe këtë gjë opozita zyrtare duhet shpejtoj ta bëj. Po pra, me këtë frym, me këtë rezultat. Kjo është mesazhi im që kam për opozitën, për atë që unë mendoj që ka ende mundësi ta bëj këtë opozita si do duket. Po tani ka mundësi, s'ka gjëra të pamundura, po them që kjo është nevoja. Ky është leximi i këtij mesazhi që duhet ta bëj një orë më parë.